Ja, përveç shqiponjave, ndërkohë që ndodhet edhe garda e Republikës, sipas kolegëve gazetar, e stacionuar te kuvendi i Shqipërisë. Pra, ka një mobilizim nga e gjithë policia e shtetit për të ruajtur rendin dhe qetësinë publike në organizimin e protestës opozitës, e njoftuar të niste në orën 18. Dhe shihen njerëzit të qarkullojnë në bulevardin Ndeshmorët e Kombit, të pa organizuar nga Partia Demokratike këta, sepse ka dhe një grup tjetër njerëzish të cilët qëndrojnë në Selin Blu dhe po presin që bashkë edhe me deputetët opozitar të fillojnë dhe të vërshojnë drejt bulevardit Ndeshmorët e Kombit e mandej drejt kryeministrisë. Kështu po themi ne, po mundet që disa grupe të jenë të stacionuara tek Bashkia e Tiranës, disa të tjerë tek Ministria e Punëve të Brendshme, disa të tjerë tek Kryesia e Kuvendit, duke patur parasysh edhe mbrojtjen që po i bën Policia e Shtetit këtyre institucioneve, po i lejoj vetes këtë lloj aludimi. Ergys Gjençaj është sërish me mua në lidhje të drejtë për drejtë tani, siç është nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, ku kemi parë qarkullimin e njerëzve të parë. Ergys, cila është situata që ju shikoni aty? Ta përshkruani për publikun. Ola, përshëndetje sërish, këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit për ball kryeministrisë ku jemi vendosur aktualisht, kanë mbritur qytetarët e parë pjesë e kësaj proteste të thirrur nga opozita. Megjithatë, pritet që të tjerë protestues në numër më të madh të mbrinë pak më vonë, kur do të nisen nga selia e Partisë Demokratike, e cila është një ndër pikat e mbledhjes militantëve, mbështetësve të Partisë Demokratike të këtyre protestuesve që do të mbrinë këtu në kryeministri, pra në bulevardin Dëshmorët e Kombit të prarë kryeministrisë. Sekondër mund të shohim, janë radhët e policisë, janë dy kordona policisë të uniformave të policisë, të cilat janë vendosur para kryeministrisë, e lisë shillit të ministrave, të cilat do të kanë për detyrë për të ruajtur godinën e kryeministrisë, nëse gjithmonë do të kemi acarim të protestuesve, toshta dhe mësimi të tyre drejt godinës së kryeministrisë. Jo vetëm, edhe presidenca gjithashtu në mbrojtje, pash nga pamjet e drejtë për drejta, apo jo? Pa tjetër, Ola, si kundër e kemi thënë më parë, të gjitha institucionet e rëndësisë veçantë, institucionet shtetërore, janë marrë në mbrojtje nga forcat e policisë së shtetit, po ashtu edhe të gardës së Republikës. Ja, kanë fjallë me kordone policore, mirë filli. Në presidencë nuk ishte një kordon policor për të rreth, i cili do të eventualisht do të rrethonte presidencën e Shqipërisë. Ishin punonjës të policisë që ishin aty afër dhe cilët me njëherë sa po ju vu zjarri një gome ndërhyn për të shuar atë, ndërkohë që situata është krejt ndryshme këtu në kryeministri, e cila është rrethuar nga punonjës të shumë të policisë, nga anën tjetër të pasme të kryeministrisë janë vendosur edhe mjetet e ndërhyrjes së shpejtë, të themi zjarë fikse, nëse do të kemi zjarë që do të hidhet drejt kryeministrisë, apo dhe autobotët e ujit të cilët përdoren për të shpërndar turmat në rast se do të kemi një acarim të situatës, mësimje të protestuesve drejt godinës kryeministrisë. E njëta situatë është edhe në kryesinë e kuvendit. Në oborin e kryesisë e kuvendit ka një numër të konsideruar.